Përshëndetje të nderuar miq, shtuna mbriti dhe ne jemi në këtë transmetim në Televizionin Shqiptar në emisionin Auditor Arsimi. Sot do të fokusohemi tek gjuha shqipe, tek pastërtia e gjuhës shqipe, tek mënyra se si ajo jepet në shkollë, por pse jo edhe në nderimin e atyre personaliteteve të nderuar të gjuhësisë, të shkencës dhe të kulturës shqiptare që luftuan fort për pastërtinë e gjuhës shqipe. Për të pasur këtë gjuhë që ne flasim çdo ditë edhe në komunikim me njëri tjetrin, por edhe gjuhën që bëhet në shkollë apo ajo e cila komunikohet edhe në administratën publike apo në të përditshmen tonë. Para disa vitesh, UNESCO organizoi një forum të rëndësishëm me profesorë nga vende të ndryshme të botës për të përcaktuar sfidat e shekullit të 21. Dhe një nga sfidat kryesore ishte ruajtja dhe pasurimi, jo vetëm i gjuhëve të vogla të cilat quhen gjuhë në rrezik, por pse jo, edhe ato gjuhë të cilat fliten në vende që nuk janë shumë të fuqishme ekonomikisht, sepse globalizimi ka bërë që gjuhët e vendeve më të zhvilluara të botës të mund të mësohen në shkolla dhe të fliten nga shumë fëmijë të rinj, por edhe qytetarë për të qenë qytetarë të gjithë botës, qytetarë global. Ne, kur kemi trajtuar problemet e gjuhës me profesor të nderuar, kur kemi folur për arbërishtën, kemi thënë se arbërishtja është një gjuhë në rrezik, por shumë prej tyre na kanë thënë, pse jo, edhe shqipja është gjuhë në rrezik, sepse nuk flitet drejt, ka shumë fjalë të huaja, eliminohen edhe gërma nga alfabeti, ndaj duhet bërë një punë e kujdesshme, sidomos në shkolla, për pastërtinë dhe pasurimin e gjuhës shqipe. Për këtë do të flasim sot dhe për të nderuar të gjitha ato personalitete që dhanë më të mirën e tyre të mundshme për pasurimin, ruajtjen dhe zhvillimin e gjuhës shqipe. Ndiqni kronikën dhe më pas me personalitete të ftuar në studion e Auditor Arsimit. Gjuha, shkruan profesor Çabej, është pasqyra më e qartë e një komësie dhe kulturës së saj. Shkalla e pasurisë dhe pastërtisë së gjuhës është një tregues i nivelit të kësaj kulture. Prandaj ringjalljet nacionale kudo dhe në çdo kohë kanë shkuar hap më hap me pasurimin dhe pastrimin e gjuhës. Në kapërcyllin e shekullit të 21, kur vetë njerëzimi rritet me shpejtësi, numri i gjuhëve të folura nga njeriu po paksohet së tepërmi. Sidoqoftë, këtu bëhet fjalë për një dukuri që ka nisur prej shumë shekujsh dhe do të vijojë gjatë shekullit të 21 dhe përtej. Ky proces do të ketë dy aspekte, në një krah shtimin e folësve të një numri të vogël gjuhësh mbartëse të modernizimit ekonomik dhe kulturor, dhe në krahun tjetër zhdukjen e shumë gjuhëve të folura nga një numri vogël njerëzish, mënyra jetës tradicionale të cilve nuk mund të qëndrojë takimit me botën moderne. Dihet se çdo gjuhë mbart një kulturë dhe është një përfytyrim vetjak i botës, që shprehet në letërsinë e shkruar dhe gojore dhe gjithashtu tek ajo gjendet dhe një sasi e pamat informacioni shkencor. Por për shqipen, për fat të keq, në këto 30 vitet e fundit, përmbysjet politike janë shoqëruar edhe me përmbysje shoqërore dhe kombëtare, duke e goditur kulturën e gjuhës, e cila ka përfunduar kryesisht në përkujdesjen e disa gjuhëtarëve dhe dashamirësve të shqipes, të cilët e kanë të lartë në gjegjen shoqërore dhe kombëtare përgjegjësinë kundrejt kulturës shqiptare. Një ndër detyrat kryesore të gjuhësisë shqiptare, krahas kërkimeve teorike vijon profesor Çabej, është dhe mbetet pasurimi i gjuhës me element të gurave vetjake dhe spastrimi i saj prej masës së fjalëve të huaja që kanë vërshuar së jashtëmi dhe po vazhdojnë edhe në ditët tona. Kanë depërtuar dhe depërtojnë në shkrimet shkencore dhe letrare, në shtyp, në radio, në televizion, në bisedën e përditshme. Është e vërtetë se me punën e kryer gjermësot, një pjesë e tyre janë pastruar, por ndërkaq kanë hyrë dhe po hynë të tjera në vend të tyre. Studiusit e shqipes së sotme pohojnë se ndikimi prej gjuhëve të tjera apo hyrja e fjalëve nga gjuhë të huaja janë dukuri që përsëriten në shekuj dhe u ndodhin të gjithë gjuhëve. Por mësimi i gjuhës shqipe nuk mjafton thjesht të ndalet te rregullat e drejtshkrimit. Nxënësit lexojnë pak dhe shkruajnë gjithnjë dhe më pak sot. Disa nga rregullat e drejtshkrimit për të cilat jemi të shqetësuar vijnë edhe për shkak se si e konceptojmë mënyrën e mësimit të gjuhës shqipe, duke filluar nga programet e formimit të mësuesve. Vitet e fundit është rritur vëmendja shtetërore ndaj gjuhës shqipe dhe po shtohen orët e mësimit në programet e shkollave. Dhe për këtë ne jemi të vetëdijshëm. Ndryshimet kryesore janë në fushën e leksikut,
që është pjesa më e lëvizshme e gjuhës dhe më e ngadalshme, është ajo në gramatikë dhe në sintaks. Atje vihen re ndryshimet. Shqipja është vazhdimisht në presionin e gjuhëve me status ndërkombëtar si anglishtja, por po aq i madh është dhe ballafaqimi i saj me gjuhët e vendeve fqinje si italishtja, greqishtja për shkak të emigrimit dhe shkëmbimeve ekonomike. Nevoja kryesore për gjuhën shqipe është se në shkolla duhet të mësohen etapat e zhvillimit historik të saj, në mënyrë që ajo të njihet sa më thellë pohojnë studiusit, sepse kështu ajo do të mbrohet dhe pasurohet më mirë. Shkurtimet e fjalëve në komunikimet e rrjeteve sociale sot janë bërë një dukuri shqetësuese sepse po ndikojnë në mënyrën e të shkruarit të gjuhës. Gjithashtu vëmendja e qytetarëve dhe administratës ndaj gjuhës duhet të jetë më e madhe dhe të kërkohet me ngulmë futja e redaktorëve gjuhësor në shumë institucione. Por për te këtyre problemeve, sërish nënvizojmë se shkolla është baza për çdo gjë. Mësimdhënia dhe trajnimi mësuesve janë pikat ku duhet patur shumë kujdes, sepse edhe aty ka mungesa. Duhet një reformë tekse, duhet një rikonceptim i mësimdhënies së gjuhës dhe letërsisë shqipe në shkollë. Është gjë e mirë që dhe shteti e ka kthyer vëmendjen ndaj gjuhës, ndoshta bëhet diçka në këtë aspekt, pra kryesisht në mësimdhënie dhe në mësimdhënie. Shprehen në intervista mjaft gjuhëtar, duke vijuar se kujdesi për shqipen të jetë i përditshëm, pavarësisht se sfidat sot janë të shumta. Për këto sfida ne do të flasim në Auditor Arsimi. E pra të nderuar miq, ashtu sikur se jeni një orë edhe nëpërmjet kronikës parashtruese, ne sot do të flasim për pastërtinë e gjuhës shqipe, për punën që bëhet në shkolla për t'i kultivuar të rinjt tan me gjuhën e pastër shqipe. Ne shikojmë që në institucionet ku ne punojmë, në institucionet mediatike, në administratën publike, në shumë institucionet të tjera, ka probleme të mëdha me të folurin drejt në gjuhën shqipe, të shkruarit drejt si pas drejt shkrimit, kemi probleme të mëdha. Dhe jo pa qëllim e ngrem këtë çështje, kur jemi në prag edhe të festimit të 75 vjetorit të krijimit të institutit të parë pedagogjik të krijuar në Shqipëri. Në Dhjetor të vitit 1946, themeluar nga emra të mëdhenj të kulturës, të gjuhës dhe të shkencës shqiptare. Për të folur për këtë çështje, unë ndjem disa fishe ndërruar, kam një nga gjuhëtarët tanë të ndërruar, profesor doktor Emil Afe. Përshëndetje profesor, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë në Auditor Arsimi. Për gëzime për emisionet tuaja, janë emisione me vlerë, që të rheqin vëmendjen në një auditorit të gjerë. Profesor, unë kam dëgjuar edhe nga profesor të tjerë të Universitetit të Tiranës, por dhe universitete të tjera, që shoqëria shqiptare vazhdon të jetë me fat që të ketë personalitete si ju. Me vitalitetin tuaj, me kontributet tuaja të çmuara përsa i takon gjuhësisë shqiptare, por mbi të gjitha me atë ndjenjë të lartë qytetarie për mos rreshtur asnjë sekond në mbrojtjen dhe në pasurimin e vlerës më të madhe që ka kon mbyn të gjuhës shqipe. Që kështu më lejoni, jo vetëm në emrin tim, por dhe në emër të studiuzve të nderuar që thonë jemi me fat që kemi në gjirin ton personalitete si profesor Emil Afe. Faleminderit, ky është motivi i jetës son. Unë kam studiuar në Universitetin e Tiranës me profesor shumë të nderuar, si profesor Majur Domi, profesor Ekrem Çabej, profesor Shaban Demiraj, dhe në vitin e parë të punës, në vitin e dytë të punës, kur e mërova, fati e solli që të isha në një zyrë me profesor Majur Domin, me profesor Ekrem Çabejn, dhe me Aleksandr Gjovanin. Profesor, si ishte ky moment, një dialosh i ri, po, me autoritete... Po. Isha 21 vjeç atëherë. Isha 21 vjeç atëherë, po s'kishte një tryez, një vend me një zyrë për mua. Edhe profesor Mahiri më tha, ti Emil, tha e, ja këtu, tha, të kjo tryeza e profesor Gjovanit. Se Gjovani vinte nga ora 10-10 e gjysëm, rinte një orë e gjysëm, edhe pastaj shkonte, se për moshën që kishte, ishte gati 80 atëherë. Profesor Mahir Domi, jemi duke parë në këto momente,
Profesor Giovanni. Profesor Giovanni, një njeri shumë simpatik, jo vetëm shumë I ditur, por dhe shumë simpatik. Profesor Postaj Cipo. Po. Nipi. Po, ka emrin e tij. Aleksandar Giovanni. A, është nipi? Po, djali motrës. Oh. Djali motrës, dhe ka një diçka shumë interesante, po. Po, për ta vazhduar, profesor, kërkoj ndjes, por edhe për publikun, se jo të gjithë I njohin. Kur vinte Aleksandar Giovanni me gazetën në xhep në mëngjes, gjithmonë do të ankohej që këta gazetarët po na fusin fjalët huaja dhe I nënvizonte me të kuqe ato fjalët që nuk I pëlqerin dhe I diskutonte me profesor Mahirin dhe me profesor Çabein. Edhe unë I dëgjoja këto fjalë, sepse kur vinte unë ka pardisesha në koltukun, një farë koltukut Aleksandar Giovannit, kur ishte ai, dhe pastaj kur vinte ai rija aty në fund të tavolinës dhe si të thua Giovanni për mua ka qenë gjyshi shkencor, në qofë se Majrdomi dhe Qrem Qabej kanë qenë, si të thua etrit shkencor, a I ka qenë gjyshi shkencor, dhe jam munduar që kur më ngarkon të në I punë, që më sillë atë, kisha kënaqësi që të shërbeja. Më ngarkoj një erë që të vilja për bënde një punim për parafjallet dhe vola parafjallet gjitha nga veprat e Pjetërbudit, dhe me atë rast lexova Pjetërbudin. E kështu edhe ndonjë punë tjetër më të vogël që kisha kënaqësi të shërbeja, të cilja një libër, të gjeja një citat, e kështu sepse punonte në mënyrë sistematike, ishte shumë I rregullt. Aleksandar Giovanni kishte këtë veçori që ai bashkonte gjuhëtarin e formuar, por dhe psikologun dhe pedagogun. Ishte specialist në fushën e psikologjisë dhe pedagogjisë dhe dinte që të vlerësonte karakteret e njerëzve, dinte të vlerësonte dhe momentet e punës shkencore, si duhet të organizoj njeriu ditën e punës, punën shkencore, si duhet të mbaj mend gjërat, si nuk duhet haroj porosit e miqve të shokve, sepse ishte shumë I përpikt në të gjitha porosit që merte përsipër, t'ju sillte njerit ose tjetrit nga biblioteka e tij që ka pasur në shtëpi natyrisht një bibliotekë të pasur dhe dikush kishte nevojë për ndonjë libër. Të nesërmen ishte libri asnjëherë nuk haronte për asgjë. Po. Profesor, me rastin e 100 vjetorit lindjes profesor Giovannit është organizuar një konferencë e madhe shkencore për kontributet e tij në gjuhësi, në letërsi, në pedagogji, në shumë fusha ku profesor Giovanni ka dhënë kontributin. Po, kam qenë, si të thuash, sekretari I komisionit organizues. Pikërisht, unë kam fazin që atë botim të ati viti ku mbajt ajo konferencë, unë ta kem në duar, kam shfletuar, kam studiuar për të... Ju keni mbajtur një kumtes shkencore lidhur me kontributet e profesor Giovannit për pastërtin e gjuhës Shqipe. Dhe më ka bërë për shtypje dhe duat a lidh me atë çfarë ju that deri tani, që me rastin e 80 vjetorit ditëlindjes tuaj, një nga profesorët tanë të nderuar, profesor Gjevatloshi, ka shkruar të njëjtën gjë për ju. Do me thënë, më duket si kur vërtet ata breza të rëndësishëm gjuhëtarësh kanë menduar jo vetëm për çfarë do të linin të shkruar, por edhe për kultivimin e brezit të ardhshëm të shkencëtarve që për fat ne e kemi sot. Çështja e pastërtisë së gjuhës është një çështje themelore për gjuhën Shqipe dhe përshkon si një fill I kuq gjithë historinë e gjuhësisë shqiptare. Autorët tanë të vjetër, për shembull Frank Bardh dhe Pjetër Bogdani dhe Pjetër Budi, ankoheshin që kishin po hynin shumë fjalë nga gjuhët konfinjitare, si që quanin, do me thënë, nga gjuhët fqinje, dhe po humbësh një fjalë të vjetra e fjalë plakat të gjuhës shqipe, dhe pastaj, Në unë veqil haqë pas këtyre në vitin 1825 në fjallorin e ti, në avetarin e ti, edhe aji këshilonte që të ruajmë gjuhën tonë nga fjallët e huaja, të më heqim fjallët e huaja dhe të përpiqemi që me brumin në gjuhës son të përbalojmë ato kërkesat që ka gjuha. Për shembul thoshte që mos thoni
fjalën turqisht pishman dhe pishmanepsen, po fjalën e gegërishtës pendohem. Se fjala pendohem, në fillim ka qenë vetëm në dialektin e Veriut, sepse është një fjalë e kishës katolike. Pendesa është në ritualet kishtare. Në ritualin e kishës katolike. Dhe ai duket që e dinte këto, kishte pasur marrëdhënie dhe shkruan jo pendohem, siç e shkruajmë sot, po pendohem ashtu siç e shqiptonin në atë kohë. Dhe thoshte që të krijojmë dhe fjalë të reja për të mënjanuar, dhe ai ka krijuar vetë një numër fjalësh, dhe në fillim do të na duken pak si të çuditshme në të dëgjuarit e veshëve, thoshte, por koha do t'i ëmbëlsoj. Dhe me të vërtet kështu ka ndodhur që koha ka ëmbëlsuar shumë krijime të reja, fjalë të reja që kanë krijuar me dorë të mbarë shumë levrues të gjuhës shqipe. Profesor, më jap një shembull. Po, po, ju lutem. Konstantin Kristoforidi krijoi fjalën ndërgjegje. Ata i frashë fjalën vetëdije. Këto janë fjalë nga brumi i shqipes. Kemi fjalën koshiencë, si fjalë huaj që e përdorin sot. Jam koshient për atë çfarë koshiencë dhe koshient. Në vend të ndërgjegje dhe i ndërgjegjshëm ose i vetëdijshëm. Dhe dua t'ju tregoj që këto fjalë si fjalë shqipe, duke qenë që të thuash në tokën e vetë, kanë lëshuar filiza. Nga ndërgjegje që krijoi Konstantin Kristoforidi, vetëm këtë, kemi bërë i ndërgjegjshëm. Pastaj ndërgjegjsohem, ndërgjegjshmëri. Nga vetëdije, vetëdijsohem, i vetëdijshëm, i vetëdijsuar. Këto nuk i krijoi as Naimi, as Kristoforidi, po u krijuan më vonë. Sepse fjala shqipe në truallin e vet është ajo bima që lëshon filiza kur është në atë tokë të përshtatshme për të zhvilluar. Kurse fjala e huaj koshiencë dhe nuk ka krijuar asgjë në gjuhën shqipe. Do me thënë, fjalët e huaja shpesh mbeten shterp, nuk krijojnë. Prandaj duhet të përkrahim më mirë fjalët shqipe që të mënjanojmë fjalët e huaja.
përvojë edhe këtu të drejtë për drejtë, të cilën më lejonit ja u sugjerojmë. Gjuha Shqipe si lëndë veçan ka dhe orët e veta të projektit dhe një ndër projektet e mia që unë kam bërë me nëzënësit e mi ka qënë edhe se si ta pastrojmë të folurën tonë nga përdurimi fjalëve të huaja. Dhe kështu që i vura nëzënësit në punë kërkimore të studionit situatet e tyre personale përsa i përket mënyrë se si ato flasin dhe komunikojnë me njëri tjetrin. Dhe në fund, sa për të qeshur aq edhe për të qarë, ishte momenti kur ne bëm analizën e fjalorit të tyre, e mënyrës të tyre të shkruarit dhe të komunikuarit, mos harrojmë se kompetencat e gjuhës në shkollën e mesme janë jo vetëm të dëgjosh, të lexosh, por dhe të shkruash dhe të komunikosh, dhe në këto dy aspekte, të shkruarit dhe të komunikuarit lindë shumë për të dëshiruar. Është një trend, edhe unë po e përdor këtë fjalë të huaj, është një cytje drejt përdorimit të fjalëve të huaja, sepse ju duket sikur komunikimi i tyre është më tërheqës dhe kjo bën që ato të mos kenë përgjegjësi se çfarë po i bëjnë gjuhës shqipe dhe se si po e prishin dhe po e rrullin atë çka është identiteti i një kombi, identiteti i një kulture që ka të bëjë vetëm me një fjalë, gjuha shqipe. Gjuha është pasqyra një kombi ku ti sheh veten dhe kulturën tënde. Për të kuptuar se sa të kulturuar jemi, mjafton të na shihet gjuha, se si e përdorim dhe se si komunikojmë. Çfarë duhet të bëjmë ndryshe? Çabeja ka thënë edhe në studimet e tij se shkalla e pasurisë dhe e pasërtisë një gjuhe është treguesi i nivelit të kulturës së një kombi. Ajo që unë sugjeroj është vendosni sa më shumë në tekstet muslimore, atë pasërti gjuhe që ne kanë lënë trashëgim gjithë shkruesit e vjetër, duke filluar nga Bogdani, Bardhi, Buzuku, të cilët për mua është, do të thosha, është një gjymtim që i bëjmë mundësisë për ta pasuruar dhe pastruar gjuhën shqipe. 75 vite më parë, në 20 dhjetor të vitit 1946, u themelua Instituti Pedagogjik i Tiranës, i cili u cilësua dhe si bërthama e Universitetit Tiranës. Le të ndjekim specialin që kemi përgatitur për këtë ngjarje të madhe. Duke u referuar përvojave të vendeve të tjera me traditë më të hershme në arsimin universitar, si datë e themelimit të Universitetit të Tiranës dhe përgjithsisht arsimit të lartë në Shqipëri, mund të konsiderohet pa kurfarë më dyshje 20 dhjetori viti 46, data e themelimit të Institutit Pedagogjik të Tiranës. Fillimi i funksionimit të këtij instituti dyvjeçar ishte paraprakisht universiteti që do të përgatiste kuadro të larta për të shërbyer jo vetëm në institucionet arsimore, por në një fazë të më vonshme ata do drejtonin ekonominë e vendit. Ky institut është menduar dhe propozuar nga profesor Kostaj Cipo. Fillimisht Cipo e kishte menduar si një shkollë private. Ai nga janari i 45-s deri në maj të 1946-s ishte ministër arsimi. Në majtë të 26-ës ju komunikua që nuk do të ishte më ministrë arsimit, sepse ishte vendosur që të gjithë ministrët ishin në antar partijë dhe antar të komitetit qendror. Filloi të ishte më. Mbeti një periudhë 2 mujore pa punë, themi, dhe filloi të mendoj idenë, ideja lindi si një ide për një shkollë private. Ashtu si po ishte mësuar, kishte studiuar në Perëndim, ishte mësuar në Perëndim, dhe i lindi ideja për një shkollë private dy vjeçare e cila do të prodhonte mësues për të cilën kishte shumë nevojë. Dhe gjithashtu në atë kohë po bluante në kokë edhe idenë e një instituti studimesh. Por të financuar pak edhe këtë idenë e shkollës private, mendoj që të nxirte në shitje nga fondi i madh i librave që kishte, të nxirte në shitje edhe disa gazeta dhe libra, për këtë nxori njoftime edhe në Tiranë. Dhe këto njoftime si qishte në atë kohë që lidheshin informacione dhe njerë një avi dërgoshin kërë ministrit të kohës. Pas pak ditës vërtet e thritan në Ministrinë Arsimit dhe thanë që kërkesa juaj për një institut dyveçare është aprovuar, por jo si shkollë private, por si shkollë shtetërore,
në varësi të Ministrisë së Mësimit. Ideja e tipit testar ishte të provonte mësues që kishte shumë nevojë atko. Kishte menduar se kush do të jepte mësim në shkollë, domethënë kishte bërë një po themi një plan paraprakti, kishte përgatitur, kishte biseduar me shokët dhe me miq të ndryshëm, qoftë për një financim të mundshëm për një shkollë të tillë, po edhe për mësues që mund të vinin të jepnin mësim në shkollë. Atë ditë është shprehur që kjo është dita e dytë më e bukur për mua mbas shkollës pavarësisë. Sipas ti, me kalimin e viteve do të vijojë me universitetet e Shkodrës, Elbasanit, Korçës, Vlorës dhe Gjirokastrës. Sipas kujtimeve të profesor Cipos, Shqipëria arriti kështu të realizojë ëndrrën e saj të gjatë për krijimin e universitetit të saj të parë, ashtu siç kërkonte dhe rilinda si i madh shqiptar Sami Frashëri që në vitin 1899. Në këtë institut jepnin mësim 13 pedagog nga më të shquarit atyre viteve, si profesore Qerem Çabej, Aleksandr Gjuvani, Dimitër Shuteriqi, Kostaj Cipo, Mark Ndoja, Alex Buda, Kol Papariso, Islam Zeko, Sotir Kuneshka, Kol Popa, Pandi Geçi dhe Pashko Geci. Gjithashtu studionin 53 student. Duhet që atyre qindra apo mira studentëve që u vunë në ndjekje të studimeve, vijon profesor Kostaj Cipon në shënimet e ti, nuk u duhet dhënë vetëm një kulturë profesionale, por ajo ishte e rëndësishme se u duhet dhënë dhe një kulturë universale perëndimore. Kjo mund të arrijej vetëm atëre kur sipas sugjerimit të profesor Cipos, mësuesi, mjeku, inxhinieri apo veterineri të kenë secili bibliotekën e tyre me librat më të mirë të kulturës botërore. Siç dihet nga të gjithë, profesor Cipo është një nga gjuhëtarët e shquar shqiptar i cili është marrë me çështje të gramatikës së gjuhës shqipe. Ne kemi dorëshkrime plot, një pjesë e tyre humbën, mbasi Cipo u nda nga jeta, ato ishin në zyrën e tij në Institutin e Studimeve. Edhe u shpërndan humbën, por që ne kemi mjaft dorëshkrime, gramatika u botua para disa vjetësh. Dhe ne vendosëm e kemi shpërndar falas në të gjitha universitetet, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri natyrisht. Akademi e Shkencave ka disa vjet që ka filluar punën për botimin e veprës së plotë të Kostaj Cipos. Meqense kam pasur mundësi që të jem me profesor të universitetet gjermane dhe thonë që ata mbajnë si datë themelimit të universitetet të tyre ditën kur u mblodhën tre profesor të cilët hodhën iden për ngritjen e një shkolle të lartë, pastaj të një universiteti dhe festojnë 150 vjetorin, 250 vjetorin, 1100 vjetorin. Po. Mirë, tani. Instituti i lartë pedagogjik, a mund të quhet themel i ndonjë institucioni të arsimit të lartë? Apo do të qëndrojë si institucion më vete? Instituti pedagogjik dyvjeçar është instituti i parë i arsimit të lartë në Shqipëri. Po arsimi i lartë nuk do të thotë gjithmonë universitet. Universiteti ka emrin e tij universitet. Pas institutit pedagogjik në vitin 1951 u hapën institute katër vjeçare të larta, ndërtoj Instituti i Lartë Pedagogjik, Instituti i Lartë Bujqësor, Instituti i Mjekësisë, Instituti Mjekësor, Instituti Politeknik. Institut Juridiku u hap një vit më vonë, dhe ekonomiku. Edhe ekonomiku. Kështu që këto vepronin si institute më vete. Dhe kur dilin të drejtat e studimit, ku të ka dalë për te ekonomiku, te mjekësia, te kjo, ishin institute, ishin të pavarura, komunikonin drejt për drejt me Ministrinë e Arsimit, kishin drejtorët e tyre, kishin administratën e tyre, të gjitha. Në vitin 1957, doli një vendim i qeverisë që të krijohet Universiteti i Tiranës, se ishte Shqipëria pa universitet në atë kohë, dhe në atë kohë kishin miksi me këto vendet e lindjes, të gjitha ishin me universitet, dhe duket që edhe duhej të kishim edhe ne universitetin, edhe ato ndihmuan, dërguan specialist për lëndë të ndryshme dhe këshiltar, dhe kështu që u bë edhe Shqipëria me universitet. Që u bashkuan të gjitha këto institute, edhe u krijua universiteti, ato u bën fakultetet të universitetit.
por vetëm bujqësori mbeti institut. Po sot për shembull këtë vit Universiteti Bujqësor i Tiranës festoi 70 vjetorin e themelimit të tij, duke nisur nga data nga viti 1951 dhe po të njëjtin festim bëri edhe Universiteti Politeknik duke ju referuar vitit 1951. Dhe them duhet tjetë instituti lartë pedagogik si datë themelimin do një fakulteti, cilët duhet t'i kujtojnë këto personalitete, këto kontribute, atë që bota e bën po, në mund t'i kujtojmë edhe ashtu dhe ashtu. Do me thënë, çdo institut, për shembull fakulteti filologjisë dhe fakulteti shkencave të natyrës, mund të festojnë edhe ata 75 vjetorin, duke ju referuar institutit të lartë pedagogjike në nderim të... Po, por se universiteti, kur me emrin universitet, është i vitit 1957. Profesor, unë fakt jo pa qëllim e mora këtë si datë për të nderuar kolosët e shkencës të gjuhësisë shqiptare, të cilët nuk kanë vetëm vlera për kontributet që dhanë në shkencë, por edhe për atë armat gjuhëtarësh dhe shkencëtarësh që formuan dhe që ne kemi fatin sot, kemi pasur fatin t'ju kemi pedagog, kemi fatin sot t'ju kemi në studio, kemi fatin sot të kemi mësimet, dijet tuaja, por mbi gjitha dhe kontributin tuaj të vazhdueshëm. Ende ne kemi një brez gjuhëtarësh, elitar që vështirë se më duket se brezat që do të vinë do të kenë shumë dimensione si që keni ju. Brezat që do të vinë do të jenë edhe më mirë, por duhet ju them që ne, unë dhe brezi im, prej këtyre që i përmendët ju si kolos të shkencës albanologjike, nuk kemi mësuar vetëm ato një urit e thata, si të thua është të kësaj. Prandaj them që ata kanë vlerat. Kemi parë shembullin e njeriu, të shembullin e profesorit, shembullin e intelektualit, kemi parë njeriu me interesa, me horizont, kemi parë njeriu që ka si synim të shërbej kulturës kombëtare, të shërbej këti vëndi, këti populli, pavarësisht nga mungesat edhe nga vështirësit. Profesor, nuk mund të përfitironi se qëfar vështirësish kanë përbaluar, në që kushtet të vështira kanë punuar këta që përmendet. Në kushte shumë të vështira, po kanë punuar me zemër. Më kujtohet tani një thënje, një intelektual shqiptar të quajmë kështu i mjaft i njohur, Sotir Koleja, sigurisht e keni. Po. Ndoshta edhe e keni përmendur. Ka botuar një libër me titullin Një tufë proverbash. Në këtë libër ka dhe një proverb që o e ka krijuar ai, o e ka dëgjuar, unë prej atje kam mësuar. Ku ka zemër, ka dhe krah. Këta kishin zemër. Kishin gjithë zemër për të punuar. Do me thënë, nuk ishte vetëm puna e mendjes, po këta kanë vënë edhe mendjen edhe zemrën e tyre. Prandaj, kanë pasur krah për t'i përbaluar këto punë. Kanë organizuar kuvende të rëndësishme shkencore me ato mjetet të thjeshta që ishin atëherë. Për shembull, konferenca e parë e studimeve albanologjike u bë në vitin 1962, këtu në Tiranë. Në vitin 1962 ishte... Po thuaj se si e pa menduar që të organizojë një konferencë atyre për masave, vërtet. Në ato kushte. Pastaj, një konferencë shumë e madhe u bë për 500 vjetorin e Skënderbeut. Edhe atëherë, vitin 1968, po Shqipëria kishte mjaft vështirësi ekonomike. Megjithatë, ishin dhe të tillë që dinin që këto probleme t'i parashtronin atje ku duhej dhe të merrnin për krahjen dhe ndihmën dhe mbështetjen për t'i realizuar. Profesor, çdo thoshte për ju si student të kishit përballë në auditor autoritete si profesor Gjovani, si profesor Çabej, si profesor Majerdomi? Po, profesor Gjovani ka qenë edhe një figurë shoqërore, sepse ishte dhe zëvendës kryetari presidiumit të kuvendit popullor. Edhe kishte
dhe ai autoritetin e tij dhe ishte më i vjetri si thua në botën e shkencës dhe kështu që ato për vjetorët Aleksandër Gjovanit, 70 vjetori, 75 vjetori që janë shënuar. Kur do të bëhet 80 vjetori u vendos që të bëhet të mblidheshin materiale, por për fat të keq këto materiale në vend që të botoheshin dhe të që në vitet 60 kur kishte ai se në vitin në 1960 kishte 80 vjetorin. Dhe unë kam qenë sekretarit i komisioni për të festuar. Por për fat të keq kur kishte në marsin e vitit 1960 kishte datë lindje në Gjovani, ishte i sëmur. Do me thënë, u bë një ashtu, po nuk ishte mirë me shëndet. Profesor, ju i përmendni të gjitha këto aktivitete të kryera në atë kohë, konferenca shkencore, autoritetin e profesorëve, duket sikur kjo kohë e sotme ka humbur shumë edhe nga vlerësimi dhe nderimi i personaliteteve. Unë kam përmendur her pas here, më ka bërë përshtypje që Albert Einsteini ka shkruar, në qoftë se doni të edukoni breza të rinj që të dinë të përballojnë sfidat e jetës, edhe të jenë qytetar dhe profesionist kreativ, mësojni historinë e personaliteteve. Ne shumë pak flasim, vetë institucionet flasim pak për personalitete. Duket sikur tek tuk kujtojmë për dikë që në atë kohë ndoshta është quar pak më lartë se të tjerët, por në fund fundit ka qenë një armat e madhe profesorësh, akademikësh, studiusish që kanë vënë gjithçka, edhe kanë lënë gjithçka për gjuhën, për kulturën, për këtë këmbë. Cili është mesazhi juaj profesorë që i duhet dhënë sot katedrave të universiteteve, departamenteve, vetë fakulteteve në edukimin e brezit të ri me vlerësimin për këto personalitete? Në radhë të parë të mbajnë këto fotografitë atyre dhe t'i kenë? Janë vetëm dy, kanë betur të paktën të filologjiku, vetëm profesor Buda dhe profesor Çabej dhe kanë betur ato mure të zbratur, ndërkohë që muret e universiteteve të botës dhe të Europës janë të mbushur me figurat e personaliteteve. Her pas here t'i përkujtojnë, kur kanë datat e tyre, t'u flasin studentëve për këta, ose të ftojnë dhe të tjerë për të folur për njerin edhe për tjetrin, sepse shkenca shqiptare ka rënjë deri diku të thella, nuk është se doli sot. Dhe gjithmonë duhet që t'i nderojmë rënjët, të kthejmë mbështrimin nga rënjët tona. Mos kujtojmë që sot jemi dimë të gjitha këto gjërat terminologjite, kompjuteristikës edhe të rrymave të metodave të reja gjuhësore, këto, por gjithmonë të tjerët i kujtojnë me nderim ata paraardhësit në çdo fushë të tyre. Unë duhet të përmend me shumë kënaqësi që gjuhësia shqiptare gëzon një simpati dhe një autoritet të popullit thjeshtë. Mua, kur kam pasur rastin që kam dhe më kanë parë në televizor, mos jeti profesor Emil filani, po, ju lumë, bëni kështu, bëni ashtu, dhe ta me thënë, kemi një simpati në popull për punët që kemi bërë, dhe popullin na përkrah, për synimet tona, për pastrimin dhe pasurimin e gjuhës shqipe, për mënjanimin e fjalëve të huaja që revoltohen edhe këta qytetarët e thjeshtë, pesmatohen që pse të thuhet kështu e mos thuhet ndryshe. Po, profesor, unë ju falenderoj që ju pata të ftuar në Auditor Arsimi. Ne sot vërtet trajtuam temën e pastërtisë së gjuhës shqipe, nderuam dhe përkujtuam ata emra të mëdhenj të gjuhësisë, të shkencës, të kulturës shqiptare. Në mënyrë ose një tjetër, mund të quaj si një emision për të vënë duke pa kujdesit që ne në shoqërojnë në jetën tonë, qofë në të folur dhe qofë në nderim të figurave të cilët kanë bërë historinë e këti vëndi, por pse jo kanë shtruar edhe rrugën për të sotmen dhe për të nesërmen tonë.
unë e kam thënë dhe në një emision tjetër që vërtet ju jeni shkollë, ju dhe personalitete të ngjashëm si ju, vazhdoni të jeni shkollë edhe për pedagogët e rinj, por edhe për ata pak të moshës së mesme, sepse vërej që kur ka konferenca shkencore, kur trajtohen probleme të mëdha që kërkojnë vëmendjen e gjithë secilit, të gjithë kumtojnë ato çfarë kanë për të kumtuar dhe largohen. Ju jeni nga ata të cilët dëgjoni me vëmendje dhe jepni mendime të vëra. Edhe kjo është një element, kjo është edhe një shkollë që duhet ta kenë parasysh studiosit e rinj edhe pedagogët e rinj. Që kështu prandaj unë ju falenderoj profesor. Ju mendoni që me pjesëmarrje në këto konferenca ne i nderojmë ata dhe i mësojmë e tjera, po edhe ne mësojmë në këto konferenca. Absolutisht, por duhet tjetër kulturë e trajtimit të ideve të reja. Për të ditur se që bëjnë kolegët tanë të rinjë dhe qëfar që është e diskutojnë, kështu që këto konferenca janë edhe një shkollë, sepse jeta është gjithmonë shkollë. Faleminderit, profesor, ishte vërtet kënaqësi që faleminderit dhe ju. Ishit të ftuar dhe pranuat ftesën për që në auditor Arsimi. Të dashur miq, të flasësh për gjuhën është detyrë. Të flasësh pastër dhe qartë është jo vetëm detyrë qytetare, por mbi të gjitha edhe detyrë njerëzore. Ne themi sot se në shkollë një nga elementet e rëndësishëm që duhet të mësojmë nxënësve është kompetenca e të komunikuarit. Por ne nuk mund të komunikojmë, nuk mund të merremi vesh me njëri tjetrin, nuk mund të ndërtojmë marrëdhënie, nuk mund të krijojmë institucione të qëndrueshme nëse nuk kuptojmë me njëri tjetrin dhe nëse nuk e flasim gjuhën ashtu siç duhet për të kuptuar. Por për te gjuhës ne kemi nevojë her pas here të nderojmë edhe të kujtojmë ata mjeshtra të mëdhenj të cilët na kanë lënë një gjuhë të pastër, por që ne i lëm gjithmonë t'i zë pluri, jo vetëm i portreteve që varen nëpër institucione, të zën plur portretet e tyre, por shpeshherë edhe veprat e tyre. I bëjmë këto emisione për të kujtuar që duhet hequr ai pluhur, sepse duke hequr atë pluhur, kemi ushqyer shpirtërisht veten dhe kemi kryer një mision të vyer ndaj vetes edhe shoqërisë. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur në auditor Arsim dhe miru takofshim të shtunën e radhës me tjera çështje që lidhen me arsimin shqiptar. Faleminderit profesor.